prej padrejësive më të njoftura sot për sot në rruzullin toksoqinifen sot për sot e janë derdhja gjoçeve derdhja e gjoçeve dhe kjo lloj është padrejësia tash për tash për momentin është më mendoj që është më e përhapura ndërsa Allahu na tregon neve për këtë lloj padrejësie për ata njerëz që derdhin gjak të njerit pa të drejtë Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e transmeton Buhariu, që vjen për Abdullah ibn Umerit, thot pejgamberi sallallahu lën një zalën mu'minu fi fushati min dini ma alam ju si pëdemen haramen, ka me vazhdu muslimoni dhe njëri, mu'mini besimtari, vazhdan duke qenë rahati, vazhdan duke qenë mirë, dhe e riso si ka shkel gjokun e njonit pa të drejtë, dhe e riso si ka shkel gjokun e njonit pa të drejtë, në shëriot, kështotët, e kur ti shkelet pasaj ndodhin ato të që kanë dohën të qijat. Pasaj, Allahu asë zëvegje, për në më nga të regu që kylloj zulumi që është, se lojët e zulumi të janë shumë të janë. Shum Unë të isotë Un të të i përmeni në këtë gjumë, që ka të metë me të një vazhdojnë në herave tjera. Edhe qa që është i madhë, kylloj zulumi, qa që i kjetë, që kjo mja dhirë gjokë dikujt pa të drejtë, sa so që Allahu asë zëvegje, në Kurani Kerim, e ka kërahasu edhe me shirkun. E ka krahasu, e ka përmen me një vend. Ju kam pasmojt njerë do hëtë bë që kur zoti i përmen dy sene me një vend, i jetë me kuptu që kanë di shka uh, vlerë të njëjtë ose dam të njëjtë. Ju kam përmen për namazin atëherë. Ndërsa prej tyne, Allahu Azza wa Jel e përmen suratul furqan thët, Walledhina la je duune me Allahi ilahen akër, wa la je këtulune nëfse, wa la je këtulune nëfse leti harrem Allahu ila bil haqë, që ka përmen me një vend. Thët, ata të cilët, ata të cilët, nuk adhurojnë dikant tjetër pos Allahut. Shirku është me adhuru dikant tjetër pos Allahut. E tashti, që përpërmën Allah me njëtin vend, dhe të dhe ata të cilët nuk adhurojnë dikant tjetër pos Allahut, dhe nuk mbyti njëri pa të drejtë. Dhe nuk mbyti njëri, apo e vrenin të njëtin vend, me të rëgu se sa keqe, o është, është kjo, dhe fundi ajetit thëtë, wa me jef al dhalike, jelka e thama. Ama ajë që banë qështu, ose banë shirkë, ose mbyt njëri pa të drejt, ka me prit një dënim i dhëmshëm. Ato, pastaj, hadithin tjetër që thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, la zawalu dunyah wa 'ala allahi min qatli rajulin min muslimin. Thot Allahu azza thot pejgambësi se për Allahun, është ma e lehtë më shkatru duniën krejt se sa so, me mbyti një musliman, pa të drejtë dhe hadith në transmitan imam të një midhi, imam uh, Ibni Bajë, dhe uh, Ahmed Shekiri, të të hadithi, dhe Shekull Elbani, të të hadithi, është i vërtet. Pasaj, thot pejgamberi, sallallahu e sellem, kur është puna të padrejtësia, <coughs> të kjo loj padrejtësia dhe dhe e gjoqeve, thot pejgamberi, sallallahu e sellem, të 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 ewellu, ma juqdillahu të barëk vëtala jo më lë këjame, fit dhima, hadithin Bukhari dhe Muslim. Gjëja e por që Zoti ka me kusurit në ditën e gjykimit është dhërdhja e gjaqeve. Gjëja e por, në raport me njerëzit, se ko janë dy lloje transmetimesh. Një transmetim është gjëja e por që Allahu e kusurit mes robit dhe Allahut, e kjo është namazi. Wallahi mirë, mirë pa ata që nuk janë nuk janë të ufol. Ata që s'janë si të ufol, let janë nisin më fol. Se hadithet e tjera kanë or gjëja e parë që pyetë të robi ditën e gjykimit që është në raport me Zotin është namazi. Ta dini, unë ajo thash, ja thash. Ndërsa ajo që është ky zullim, zullumi në mesin e njerëzve, gjëja e parë Komënë që si mi po zulumë tjera, komënë që nështarë e ke fyë, ke shohë, ke rajte, ja ke morë tukën e kejtë, zulumë e ke bonë. Vetëm se zulumin mesin e njezve i pari që kusurit të tindit, të nditë në gjimit është dhe dhe e gjoqeve. Kjo për më atërgu neve Allahu Aziz e Vajjel për mes për i kamberi salavele se kjo është shumë dëmshme. dëmëshme. Pasaj, Allahu Aziz e Vajjel për më atërhejkë neve vëritin fërtë. Sot në Kur'an surën An-Nisa thot: "Wa yaqtul mu'mina muta'ammida fa jazaohu khalidan fiha wa Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azima." E kush mbyt një musliman pa të drejtë, Allahu Azza wa Jalla thot: "Kush e mbyt një musliman pa të drejtë, ato të shpërblim për to e pret zjarmi i xhenemit në tokë me e mit për gjithmonë në zjarmi e xhenemit e pret në tokë për gjithmonë Allahu është hidhrun atë njerëj edhe e ka mallku Allahu azza wa jall atë njerëj dhe për to ka përgatit një denim të veçantë të hatashëm dhe të madh So që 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 rëzikshme, që ështëja me mbytë, mbytë mbyt e njëri mësliman, so që ka shku në, e, ulema e dietar prej sahabeve dhe pak më poshtë kanë shkuar se e kanë diskutuar bile që ky me bon me myt, pa e bon halal, se me bon me bon halal mos diskutuar që njëri mos është musliman, nëse mit muslimani duket halal është me myt. Po edhe pa e bon halal e kanë diskutuar mbetet musliman çaj person më apo nuk mbetet.